i gjymtuar prej 30 vitësh si shkak i një shpërthimi në metralogjikun e Elbasanit, te fikse feri nga Tirana, del çdo ditë në zonën e stacionit të trenit për të lypur, me një këmbë pothuajse jo funksionale, pa duar dhe me një karrocë me rrota, ai është çdo ditë aty për të nxjerrë dy para për të kujdesur për familjen e tij, e cila po ashtu përballet me një serë problemesh. Të vetme të ardhura që 67 vjeçari merr është një kemb invaliditeti, që për të janë të pamjaftueshme, pasi duhet të kujdeset për dy fëmijët e tij që vuajnë nga problemet të shëndetit mendor dhe për një grua të operuar. Unë në orën 7 jam këtu. Dhe kur ikën? Në orën 5-6. Sa para mbles në ditë? Aq, ja, shifi aty. Aty ike. Aq, asë 10.000 lek nuk mblidhen. Qërë të bëj unë? A ti marri laqe grus? A ti marrë smurve? Kam pra dy, mendori kam. Smur, dy. A i thot se nga ndihma e qytetarve, arrin të grumbulloj rreth 1.000 lek në ditë. Te fiku thot se e ka humbur besimin te institucionet shtetërore, ndaj të vetmen shpresë e ka tek qytetarët e Tiranës. Un dua nga populli shqiptar të më ndihmoj. Me 5 lek, me 5 lek, më ndihmoj. Ja i keni humbur. Jo, jo, nga qeveria është e humbur ajo. Nuk merrem më me qeverinë. Nuk merrem me qeverinë më, është e kot. Me qeverinë është e kot më me u marr. Vetëm duan nga populli.